Mirëmbrëma të nderuar shikues të RTK-s, është koha për të nisur edhe një takim të ri me magazinin e mbrëmjes lajmet e fundit këtu në televizionin publik. Në pjesën qendrore të magazinës, sonte do të flasim për ushtrimin më të madh ushtarak ndërkombëtar Defender Europe 23 dhe pjesëmarrjen e FSK-s në këtë ngjarje me rëndësi. Do të flasim vetëm pas pak në studion e lajmeve të fundit për këtë temë me Jup Maqedoncin, kolonel në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Ndërkohë, kolegu Ahmet Maholli do të realizojë një lidhje të drejtë për drejtë me njohësin e çështjeve të arsimit Rinar Qehaja për projektin e komunës së Prishtinës Ora e Leximit. Do të sjellim edhe lajmet më të reja nga sporti dhe rubrikat e tjera të rregullta, por në hyrje si çdo natë ju ftojmë të ndiqni titujt kryesor. Presidenti Osmani e kryeministri Kurti kërkojnë zbatim të plotë të marrëveshjes së Ohrit e jo vetëm të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Visa Metric pranon vendimin e gjykatës komerciale, nuk tregon se kur nisë zbatimin e tij, ambasadori gjerman në Kosovë nuk pranon të flasë për këtë temë. Të dielën nisë ushtrimi më i madh ushtarak ndërkombëtar Defender Europe 23, ushtria e Kosovës gati për garën ndërkombëtare për krah ushtrive më të mëdha të botës. Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim parashikon se Kosova do ta ketë rritjen më të madhe ekonomike në rajon. Nisim tani më gjërësisht, kompania e kontraktuar nga ambasada Gjermane Visa Metric e ka pranuar më në fund vendimin e gjykatës e cila ja ndalon detyrimin e pagesës për shërbimin postar në vlerë prej 30 eurosh. Mirë po ata nuk kanë treguar se nga kur do të nisë zbatimi këti vendimi. Për detyrimin që kompania Visa Metric ua ka bërë qytetarve, RTK sot e ka pyetur edhe ambasadorin Gjermane në Kosovë, Jorn Rode. Për më shumë detaje, juftojmë të ndiqni kronikën e përgatitur nga gazetarja Arlinda Sejda. Kompania Visa Metric, e cila u mori qytetarve nga 30 euro si detyrim për shërbimet postare të kthimit të pasaportave, është dorëzuar duke pranuar të respekton vendimin e gjykatës që ja ndaloi këtë praktikë. Përmes një njoftimi me shkrim, të dërguar nga përfaqësuesi i saj ligjor, Visa Metric ka bërë të ditur se do ta respektojë vendimin e gjykatës. Megjithatë, kjo kompani nuk ka dhënë sqarime se prej kur do të nisë zbatimi i këtij vendimi, i cili ka dëmtuar drejt për drejt xhepat e qytetarëve të Kosovës, tash e sa kohë. RTK ka kërkuar më shumë sqarime nga përfaqësues ligjor të Visa Metric, mirë po nuk janë përgjigjur. Avokati Flamur Abdullahu, i cili ka iniciuar këtë çështje pranë gjykatës, tha se qytetarët të cilët tashmë kanë caktuar terminet, nuk nënkupton se do të lirohen nga kjo pagesë. Na nuk vjen në mendje se nuk ka më pagu tash etutje, për shkak se ato terminet do të ndodhen 2-3 muaj të ardhshëm, por është pagu deri më sot. Ndërsa mundësia e kthimit të parave, që ju janë marrë qytetarëve në mënyrë obligative, nga detyrimi për pagesën e shërbimit postar, do të iniciohet në një padi kolektive të ngritur nga avokati Flamur Abdullahu. Visa Metric është kompani e kontraktuar nga ambasada Gjermane tashë një vit, por ambasada Gjermane prej kur është publikuar vendimi i gjykatës, nuk është deklaruar rreth detyrimit të kompanisë së kontraktuar nga ana e saj për të obliguar qytetarët të paguajnë shërbimet postare. Për këtë çështje, nuk foli sot as ambasadori gjerman Jon Rohde në insistimin e RTK-s. Ju duhet të flisni me Visa Metric për këtë, sepse me sa di unë, ky është rast i cili ende është në proces dhe nuk mund të komentoj për të. Ju duhet ta pyesni Visa Metric. Ndërsa kryetaria e Komisionit Parlamentar për Politikë të Jashtme tha se për këtë çështje do të kërkojë një përgjigje nga ambasada e Gjermanisë. Dhe si qytetar që i nështrohemi po ashtu të njëjtave procedura, po besoj që na takon që të paktën ta sqarojmë këtë me institucionet përkohëse në vend tonin, po mbi gjithatë kërkojmë përgjigje prej ambasadës. RTK ka raportuar një ditë më parë për faktin se Visa Metric po vazhdon të detyroj qytetarët të paguajnë nga 30 euro për shërbimet postare. Por për te i këti detyrimi, edhe pagesa prej 30 eurosh, është cilësuar relativisht e lartë krahasuar me çmimet reale në treg, të cilat për shërbimet postare nisin nga 2 deri në 6 euro.
Vazhdojmë me tutje me informacionet e tjera. Dresa Amasdori Rode nuk ka folur për çështjen e kompanisë Visametrike, cila është e kontraktuar nga ambasada gjermane. Sot është takuar me deputet komisionit parlamentar për punë të jashtme, takimi i cili është mbajtur me dyert mbyllura. Megjithatë, pas takimit, diplomati gjerman theksoi se Kosova duhet të dalë së shpejti me një draft për statutin e asociacionit. Nërsa prezidenti Osmani e kryeministri Kurti në paraqitjen para mediave gjatë ditës kanë kërkuar që të bëhet trysni Serbisë për zbatimin e marrëveshjes në tërsi dhe jo vetëm për një pikë. Presidentja Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti kërkuan nga Bashkimi Evropian që të jetë më konstruktiv në raport me shkeljet e marrëveshjes bazë nga ana e Serbisë. E para shtetit në një adresim për media tha se kërkesa që asociacioni komunave me shumicë serbe të jetë parakusht për zbatimin e neneve tjera të marrëveshjes nuk e ndihmon procesin e dialogut. Interpretimet e tilla vetëm sa është vlefsojnë procesin e dialogut dhe marrëveshjet që dalin nga ajo. Republika e Kosovës do të zbatojë të gjitha ato për të cilat është pajtuar, po jo për hapa të tjerë për të cilët nuk është pajtuar. Ndërsa, kryeministri Kurti potencoi se asociacioni është pjesë e marrëveshjes, por nuk është vetë marrëveshja. Në kohën kur ajo kërkon veç se solucion etno-nacionalist dhe territorial e jo funksional e demokratik, nuk mund të flasim për solucione të tilla. Por në anën tjetër, ambasadori gjerman Gjorn Rode tha se Kosova nuk mund të mjaftohet vetëm duke folur për vizionin e asociacionit, por duhet të artoj vetë një draft. Verzioni më i mirë, drafti më i mirë për Kosovën mund të hartohet nga vetë Kosova. Mirë po, një vizion nuk është një draft, kështu që na duhet një draft nga Kosova së shpejti, që ta shohim se çfarë idesh konkrete ka dhënë për asociacionin. Krerët e shtetit të Kosovës megjithatë janë zotuar se do të vazhdojnë të kenë qasje konstruktive në procesin e dialogut dhe se do t'i zbatojnë të gjitha marrëveshjet e arritura. Ndërkohë që për asociacionin Qeveria e Kosovës tashmë është përcaktuar që preferon ta ndjek modelin kroat. Por nga diplomat të huaj, jo rrallë është përmendur edhe modeli Tirolit Jugor. Ky model një ditë më parë u përmend edhe nga eurodeputeti austriak Lukas Mandl. Mirë po, diplomat dhe një ost marrëdhënieve ndërkombëtare shohin si autonomi territoriale e cila nuk bën të përdoret në rastin e Kosovës. Por se cilat janë karakteristikat e modelit kroat dhe sistemit të Tirolit Jugor, ndjekim kronikën e përgatitur nga gazetarja Edona Podvorica. Modeli kroat dhe Tiroli Jugor janë dy prej modeleve më të dëgjuara ditëve të fundit kur bëhet fjalë për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Kurti në Bruksel, por edhe në Prishtinë po e promovon modelin kroat, ndërsa austriakët e shohin Tirolin Jugor të Italisë si zgjidhje për serbët e Kosovës. Këtë e ritheksoi edhe të hënën eurodeputeti austriak Lukas Mandl. Derisa modeli kroat vepron si këshill kombëtar i sërbëve dhe merret me vetëqeverisjen e sërbëve që jetojnë në Kroaci, si dhe me aspektin e të drejtave të njeriut dhe integrimit të tyre në shoqërinë kroate, Tiroli Jugor është provincë autonome me nivel të lartë vetëqeverisjes me të drejta të zgjeruara legjislative dhe ekzekutive dhe një regjim fiskal që e lejon të mbajë për veten 90% të ardhurave. Se çfarë modeli është, e thot njëri nga ambasadorët që e përfaqësoi Kosovën në Itali. Domethënë është autonomi territoriale, administrative, politike, legislative. Andaj edhe nuk mendoj që në Kosovë një autonomi e koncentruar do ta shëndroj Kosovën në një administrim funksional. Njëjt mendon edhe profesori universitar Afrim Hoti. Flasim për ndryshim rënjësor të rendit kushtetues në Republikën e Kosovës. Modeli kroat mbasi do të mund të ishte më i përafërt, për faktin që përmes konstruksionit që kanë serbët atje, kanë arritur që të avancojnë, respektivisht të mbrojnë të drejtat e tyre brenda sistemit juridik dhe politik të Kroacisë. E kur flasim për modelin kroat, Ana Holjevac Tukovic, që dikur ka kontribuar në arritjen e marrëveshjes për integrimin e pakicave në Kroaci, mendon se ky model i përgjigjet rastit të Kosovës.
Modeli kroat është një praktikë e mirë në procesin e integrimit paqësor, që nuk cenon integritetin territorial të shtetit dhe nuk krijon as ndarje politike, duke respektuar po ashtu simbolet e shtetit am. Derisa Kosova, Brukseli dhe Washingtoni kanë thënë se janë kundër krijimit të një Republike Sërbe, Serbia vazhdimisht insiston që asociacioni të ketë kompetenca ekzekutive. Në ndërkohë që Serbia po insiston në zbatimin e asociacionit, ajo fare pak flet për obligimin që ka marrë për zbardhjen e fatit të të pagjeturve gjatë luftës. Madje tash 24 vjet nuk ka pranuar të jap asnjë informacion rreth fatit të veprimtarit të çështjes kombëtare Ukshin Hoti. Familjarët vazhdojnë të insistojnë në zbardhjen e fatit të tij. 16 maj shënon për vjetorin e 24-të, prej kur nuk dihet gjë për fatin e veprimtarit të çështjes kombëtare Ukshin Hotit. Kjo datë për familjarët e Ukshinit është çdo vit e rënd. Serbët dhunshëm, padrejtësisht, ma kanë mohu të drejtën me urrit si një fëmijë normal, me një prind, me një babë në krasë. Andin Hoti përveç pasardhës i Ukshin Hotit. Zbardhjen e fatit të babait të tij, por edhe të mira personave të zhdukur me dhunë, e kërkon tashmë edhe në cilësi të kryetarit të komisionit qeveritar për persona të zhdukur. Nëse më pyetëm, a besoj që do të arrijë rezultati, do të arrijë implementimi i saj, nëse ne varrim për shërbisë jo. Për zhdukjen e Ukshin Hotit ka shkruar dhe presidentja e vendit Vjosa Osmani. Ajo ka thënë se fati i adetarit intelektualit Ukshin Hoti mbetet i pazbardhur, teksa emri i tij vazhdon të mbetet në listën e të zhdukurve me dhunë nga regjimi gjenocidial i Serbisë. Ndërsa kryeministri Albin Kurti theksoi se zhdukja intelektualit dhe veprimtarit Ukshin Hoti është krim i pazbardhur i Serbisë. Sipas tij, Serbia me deklaratën për personat e zhdukur pas 24 vitesh ka pranuar krimin e zhdukjes me forcë gjatë luftës. Ndërkaq, Memli Krasniqi nga PDK-ja tha se nuk do të zbrapsen asnjëherë, duke kërkuar drejtësi e përgjegjësi për zhdukjen e dhunshme të profesor Hotit. Me gjithë mungesën e mbi dy dekadave të një strategu të çështjes kombëtare, Komuna e Rahovecit po vazhdon të mbaj gjallë për mes tregimeve figurën e ti në brezat e rinj. Është simbolika e një intelektualit të mirë fillt i cili me pikpame dhe idejt e ti i ka para pri proceseve politike dhe që vazhdon të jetë figurë emblematike edhe për ditët e sotme po edhe për të nesërmen tonë. Veprimtari Ukshin Hoti më 16 maj të vitit 99, pas lirimit nga burgu i Dubravës, u zhduk. Për fatin e tij, Serbia nuk tregoi asnjëherë. Njëra ndër pikat e marrëveshjes së arritur mes Kosovës dhe Serbisë në Ohër është edhe formalizimi i statusit të Kishës Ortodokse Serbe. Por në një raport publikuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit për Liritë Fetare në Kosovë për vitin 2022, përmendet edhe mos zbatueshmëria e akt gjykimit të gjykatës kushtetuese sa i përket manastirit të Deçanit. Hapësirë të konsiderueshme në raport ka marrë edhe çështja e mos lejimit në shkollat vajzave me mbulesë, si dhe fakti se kuvendi ende nuk e ka miratuar ligjen që rregullon statusin juridik të bashkësive fetare. Raporti i Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim ka parashikuar rritje ekonomike për Kosovën prej 3.5% për vitin 2023 dhe 4% për vitin e ardhshëm. Për poshtë Kosovës, raporti përfshin edhe vendet e Ballkanit Perëndimor, ku në bazë të dhënave, Kosova prit të ketë rritjen më të madhe ekonomike në rajon. Sipas Berzhit, prodhimi në Ballkanin Perëndimor parashikohet të rritet me një normë prej 2.2% në vitin 2023, përpara se të rritet deri në 3.4% në vitin 2024. Tani është koha për bisedën të ndëruar shikues dhe siç kemi paralajmëruar në hyrjet e magazinës, sonte në pjesën qendrore të lajmeve të fundit do të flasim për ushtrimin më të madh ndërkombëtar, Defender Europe 23, i cili nis më 21 maj dhe përfundon më 2 qershor. Kret kjo vëmendje pasi që Kosova do të jetë nikoqire kësaj ngjarje ushtarake me peshë, e cila do të drejtohet nga ushtria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Evropë dhe Afrikë, dhe që përfshin ushtritë 25 shteteve me pjesëmarrjen e mbi 22.000 ushtarëve. Ceremonia hapjes së ushtrimit më të madh ndërkombëtar në rajon
në rajonin e Ballkanit, Defender Europe 23, do të mbahet të dielën me 21 maj, duke filluar nga ora 11:30 në sheshin Skënderbeu në Prishtinë. Këtë ngjarje të madhe ushtarake, nisjen e saj dhe 10 ditëshën e ushtrimeve, ekskluzivisht e ka të drejtën për ta përcjellur Radio Televizioni i Kosovës. Por cili do të jetë roli i ushtrisë së Kosovës në këtë ngjarje, sa ushtarët e Kosovës marrin pjesë, ku do të mbahet në vendin tonë ky ushtrim ushtarak? Për këto dhe tema të tjera, do të flasim me ftuarin ton, zotrin Ejup Maqedonci, kolonel në Forcën e Sigurisë së Kosovës. Mirë se erdhe, zotrin Maqedonci. Mirë se gjetë. Unë ju prezentova si kolonel i Forcës së Sigurisë së Kosovës, sepse sonte do të flasim pikërisht për Defender Europe 23, por nuk harrojmë të themi që ju po ashtu keni edhe pozita tjera si këshilltar i Sigurisë Kryeministrit dhe këshilltar ushtarak i ministrit Meha i ministrit të Mbrojtjes. Zotri Maqedonci, kjo është një ngjarje e madhe ushtarake, që duke qenë në Koçer, vendin tonë e lartëson edhe më shumë në aspektin ushtarak dhe jep një imazh edhe më të mirë Forcës së Sigurisë së Kosovës. Fillimisht, çka është Defender Europe 23? Ushtrimi Defender Europe 23 është një ushtrim që realizohet nga Ushtria e Shtetit të Bashkuara për Evropë edhe Afrikë, siç e thatë edhe ju më herët. Është ushtrim që që drejtohet, planifikohet dhe organizohet nga Ushtria e SBO-ve për Evropë dhe Afrikë, por që normal marrin pjesë edhe vende të ndryshme të NATO-s, edhe vende partnere të Shteteve të Bashkuara. Në këtë rast Kosova për herë të dytë merr pjesë në ushtrimin Defender Europe. Kemi qenë po ashtu pjesëmarrës në Defender Europe 21, normalisht me një numër shumë të vogël të pjesëtarëve. Këtë rol do të jetë shumë ndryshe si nga aspekti i numrit të pjesëtarëve, gjithashtu nga aspekti i njësive pjesëmarrëse, po edhe i pjesëmarrjes së Forcës së Sigurisë së Kosovës në trajnimet dhe aktivitetet e ndryshme të këtij ushtrimi në vende të tjera. Ushtrimi Defender Europe 23 pra ka synim kryesor rritjen e ndërhyrshmërisë mes partnerëve edhe NATO-s, si dhe rritjen e gatishmërisë operacionale për t'ju kundërvën rreziqeve dhe kërcënimeve që mund të rrezikojnë kryesisht Evropën në këtë rast. Është një seri e ushtrimesh, Defender Europe është një përmbledhje e disa ushtrimeve të ndryshme që Ushtria Shtetet Bashkuara të Amerikës i zhvillon në Evropë. E kanë bërë një kampanjë ushtrimesh në një vend që e kanë numëruar si Defender Europe. Vazhdon çdo vit, një vit realizohet në vitet çift realizohet në pjesën veriore të Evropës, kryesisht në vendet skandinave dhe baltike, kurse në vitet tek, siç është viti 2021, 2023, 2025 që do të jetë, zhvillohet në Evropën jugore dhe juglindore si dhe në pjesë të Evropës lindore. Kosova merr pjesë për herë të dytë në këtë ushtrim, por karakteristikë të vit është që është një koçire. Edhe, si që thate ju, është më ndryshe sepse është edhe numri më i madh i ushtarëve. Do të jenë 1300 pjesëtarë FSK-s që do të jenë pjesë e këtij ushtrimi. Po, do të jenë mbi 1300 trupa të Forcës së Sigurisë së Kosovës që do të marrin pjesë në ushtrimin Defender Europe 23. Këto trupat nuk do të zhvillojnë trajnime dhe ushtrime vetëm në Kosovë, do të jenë edhe në vende të tjera. Do ta kemi një zbarkim të një kompanie në Maqedoninë e Veriut, ku do të kemi gjithashtu trajnim edhe aktivitete të këmsorisë. Do ta kemi një njësi që do të vendoset në Shqipëri, që do të jetë në kuadër të batalionit të Republikës së Shqipërisë që do të jetë në Defender Europe 23. Gjithashtu do të kemi edhe oficer shtabor, edhe nën oficer në kuadër të shtabit të Task Force-s Jug ku merr pjesë edhe Kosova e që do të jetë vendosur në Tiranë dhe do të kemi gjithashtu njësi që do t'i zbarkojmë në Kroaci. Më saktësisht do të kemi njësi të EOD-s dhe njësi të inteligjencës së zbulimit. Çfarë është EOD? EOD është për materiet e rrezikshme, më saktësisht është për deminim, për mjetet e pashpërthyera. Një specialitet i FSK-s. Po, është një specialitet i dëshmuar për një kohë gjatë, që kryesisht njësitë zhvillojnë domthonë detektim edhe neutralizim të mjeteve të pashpërthyera. Dhe kolonel, për të arritur deri tek gjitha këto veprimet që do t'i kryejnë ushtarët e Kosovës, janë dashur përgatitje. Kur kanë filluar, a janë gati ushtarët, a kanë përfunduar, sepse të dielën veç do të nisë Defender? Realisht, periudha prej 21 deri me 2 qershor është periudha finale ekzekutimit. Mirë po, gjatë gjithë soj periudhe ka posë përgatitje, kemi posë ushtrime në nivellet të tjera që janë realizuar në FSK e që kanë posë synim përgatitjen dhe validimin e njësive për të marrë pjesë në Defender. Pra,
Ushtrimi Defender Europe në fakt ka filluar një vetë gjysmë më herët, me konferencat planifikuese dhe me ushtrimet përgatitore, gjithashtu me plotësimin me pajisje dhe me sisteme cilat nevojiten për realizimin e këtij ushtrimi. Në Kosovë, ky ushtrim do të realizohet në zonën përndimore të vendit tonë, më saktësisht në zonën kryesore të trajnimit të forcës sigurisë së Kosovës në Babait Bokës, si do të kemi gjithashtu një si të zbarkuara në aeroportin e Gjakovës. Pse pikërisht është zgjedhur ky vend, kjo hapësirë? Babait Bokës, besoj që jeni në njohuri, është zonë trajnimit zyrtare e forcës sigurisë së Kosovës, është zona më e madhe trajnimit, pra është qendra kryesore e shërbimeve në fushim. Kurse aeroporti Gjakovës gjithashtu është kapacitet i forcës sigurisë Kosovës që do të shfrytëzohet për mbështetjen e ushtrimit kryesor që zhvillohet në Babait Bokës. Ka hapësira të tjera FSK për trajnimin apo? Ka edhe hapësira të tjera, kemi hapësira. Po më është më i madhe ai në. Po është më i madhe edhe i plotëson kushtet që të zhvillojë një ushtrim të nivelit të tillë ndërkombëtar. Çfarë përgjegjësi ka Kosova si nikoqire e këtij ushtrimi të madh ushtarak? Kosova përveç realizimit të ushtrimit ka përgjegjësinë të pritjes, pra është vend nikoqir i ushtrimit, ku do të kemi 5 vende që do të marrin pjesë me njësitë të tyre ushtarake në Kosovë, që janë njësitë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të jenë njësi nga Republika e Shqipërisë, nga Republika e Maqedonisë së Veriut, nga Kroacia edhe nga Turqia. Këto njësi do të bashkangjiten njësive tona, cilat do të zbarkojnë pra në Babait Bokës, ku do të jetë edhe ushtrimi ynë kryesor. Është për të theksuar që objektivat për këtë ushtrim trajnuese edhe të ushtrimit nga komandanti i forcës sigurisë janë 4, që është rritja e ndërprerëshmërisë me partnerët, që është ndërlidhet me objektivin kryesor të ushtrimit Defender Europe 23 të elaboruar nga ushtria amerikane për Evropë dhe Afrikë, do të jetë validimi i kapaciteteve të këmbësorisë në nivel regjimenti. Për herë të parë Kosova pas këtij ushtrimi do të ketë një regjiment të këmbësorisë të validuar për zhvilluar operacione. Çfarë bie kjo validimi? Është certifikimi që edhe aftësimi i vlerësimi aftësimit aftësisë pjesëtore për të realizuar operacione luftarake. Që i bie pastaj mund të thuhet se është një kusht shtesë i plotësuar ka shi kërkesa dhe standardeve të NATO-s? Kjo dëshmon që regjimenti i parë i këmbësorisë pas të ushtrimit do të jetë i gatshëm që të zhvillojë operacione luftarake edhe në vend, po edhe kudo që ka nevojë në mbështetje edhe të partnerëve. Sepse do të llogaritet që është perfeksionuar. Është certifikuar për të zbatuar detyrat sipas misionit. Ai regjiment sa njerëz i ka? Sa? Do të jenë i ka mbi 600 pjesëtor, të cilët gjithë do të jenë pjesë e ushtrimit edhe do të kryejnë detyrat, të cilat do t'ju caktohen. Cilat janë ato veprimtaritë kryesore ose operacionet që do të realizohen gjatë Defender Europe 23? Në doktrinën ushtarake, operacioni kryesor që do të zhvillohet në Babait Bokës do të jetë operacioni sigurisë së zonës, kurse në kuadër të tij do të zhvillohen detyrat taktike sulmuese, mbrojtëse dhe detyrat të stabilitetit, që janë tri detyrat kyçe të një operacioni luftarak të këmbësorisë. Pra, njësitë tona do të zhvillojnë luftime të simuluara, e cilat do të mundësojnë që njësitë të vlerësohen sa janë të afta për të vazhduar me zbatimin e misionit edhe operacioneve reale në të ardhmen. Për të arritur drejt e kjo, thatë që ka pasur një periudhë të gjatë kur janë bërë edhe përgatitje, është ditur edhe më herët që Kosova do të jetë nikoqire kësaj radhe e Defender Europe 23. Por nëse marrim përgjithësi, kolonel, ju jeni të bindur, besoni që ushtarët e Kosovës, FSK-ja, do të dëshmoj vetëm për ta marrë validimin ose certifikatën se është e gatshme për ta kryer këtë mision? Po jam i bindur plotësisht, duke u nisur nga fakti që e thash gjatë gjithë këtij viti, por edhe vitit kaluar ne kemi bërë ushtrime të ndryshme, me cilat ne kemi vlerësuar aftësinë e pjesëtorëve për të realizuar detyrat sipas misionit të njësive, edhe kanë dëshmuar gjatë gjithë periudhës gjithë pjesëtorët e FSK-s që janë pjesë e ushtrimit që do të jenë të aftë të zhvillojnë operacionet edhe aktivitetet trajnuese sipas planit që kemi në fuqi. Validimi i regjimentit të komsorisë është vetëm njëra nga ato kërkesat, nëse mund të themi që i ka NATO-ja ose që i ka kushte që i ka Kosova për të bërë pjesë e NATO-s në kuptimin e plotësimit të standardeve të kërkuara. Çka mbetet pastaj? Po pjesa tjetër më shumë pastaj është politike. Normal që faktikisht alianca e NATO-s është një aliancë politike pikëspori para se të jetë ushtarake. Në aspektin ushtarak, Forca e Sigurisë së Kosovës zhvillohet si në aspektin doktrinor, si në aspektin e trajnimit, si të përgatitjes së personelit
në përputhje me standardet e NATO-s. Ne zhvillojmë forcën pra që disa vite në përputhje me ato standarde, edhe jemi duke ndërtuar në bazë të aty në standarde. Si në aspekti trajnimeve, gjithashtu të aspekti pajisjeve, edhe sistemet të armatimit. Po, me që jemi tek ndërtimi dhe zhvillimi i kapaciteteve të FSK-s, ajo që dihet, kolonel, është se ushtria jonë është tashmë në fazën e dytë të tranzicionit 10 vjeçar që ka pasur, është e faza e parë, tash e dytë, që ka pas kësaj, është edhe një fazë e tretë të tranzicionit? Po, tash jemi aktualisht në fazën e dytë, që thatë që faza dytë nënkupton ndërtimin e kapaciteteve të këmsërisë. Kapaciteteve që cilat i kanë munguar forcës sigurisë, dhe cilat nuk kanë qenë të parapara në fazën e parë, për shkak që faza e parë kryesisht ka qenë në mirëmbajtjen e kapaciteteve të mbështetjes ushtarake për autoritetet civile, si edhe ndërtimin e infrastrukturës ligjore dhe doktrinore për të kaluar pra në fazën ku jemi tani, në fazën e dytë. Kjo fazë është, mund të themi, edhe faza më e rëndësishme, sepse ndërtojmë kapacitetet e këmbësërisë, këtu është edhe fokusi i ministrit Mehaj, edhe fokusi i general Jasharit, me të gjithë mbështetjen e vazhdueshme që kemi nga ta për të ndërtuar këto kapacitete në këtë fazë, për shkak që është determinuese për kalim në fazën tjetër që nënkupton ndërtimin e kapaciteteve të mbështetjes me zjarr, pra të artilerisë edhe të elementëve të tjerë që do t'i nevojiten forcës sigurisë së Kosovës për të përmbyllur fazën e tranzicionit. Kur përfundon kjo faza e dytë? Faza e dytë parashihet të përfundojë në vitin 2025, ku do të kalojmë pastaj në fazën e tretë, që do të jetë edhe faza e fundit, pra e ndërtimit të kapaciteteve mbështetjes së forcës së sigurisë. Prafërsisht 3 vite parashihet me zgjat. Ajo për ta shëruar edhe një herë faza e tretë thatë që përmban kryesisht perfeksionimin ose plotësimin e standardeve sa i përket artilerisë zgjarre të tjera tjera, përfshin edhe helikopterët dhe gjitha këto. Një helikopterët, mbështetja me zjarr, artileria, mortojat edhe gjitha sistemet e armatimit që kanë bëjnë me mbështetjen e trupave të këmbësërisë kur operojnë. Ne është për të theksuar që vetëm kemi filluar ndërtimin e disa prej këtyre kapaciteteve, se këto nuk ndërtohen me njëherë mas 2025-ës, këto kanë filluar qysh tani, mirë po atëherë do të jetë kulmimi i ndërtimit të këtyre kapaciteteve. Kur do të ketë FSK-ja helikopter? Shpresoj që do të ketë shpejt, ne kemi një plan të plotësimit me pajisje dhe sistemet armatimit, cila thash shpesh e kemi te kalu planin, për shkak edhe që kemi pas një mbështetje me të vërtet të dukshme të theksuar buxhetore nga qeveria e Kosovës. Sepse aspekti i përgatitjes së kuadrave veç ka vazhduar me vitet e tëra, kemi parë dhe kemi dhënë edhe lajme që pjesëtarët e FSK-s janë shkolluar, kanë përfunduar trajnimet për këtë aspekt. Sidoqoftë, është tepër e rëndësishme edhe ky plotësimi i këtij standardi, pra i këtij kushti, nëse mund të themi, helikopterët e të tjera, mjete. Por Zotëri Macedonci, ajo që na bie në mend sa herë që gëzohemi për zhvillimin e FSK-s, për ngritjen e kapaciteteve, për forcimin e ushtrisë sonë, ajo që na bie në mend është që për shkak të një marrëveshje politike, forca e sigurisë së Kosovës nuk mund të operojë në tër vendin, ose për shkak të këmbimit të letrave me NATO-t, nuk mund të operojë, për shkak nuk mund të shkojë në veriun e vendit pa e marrë leje nga KFOR-i. Ai ka ardhur fundi kësaj ujdie, nëse mund të themi. Forca e sigurisë Kosovës, bazuar në kushtetut, vepron edhe operon në gjithë territorin e Kosovës. Normal, ne me partnerët bashkëpunojmë edhe jemi në akordons për çdo veprim që morëm, në këtë rast edhe me NATO-n. Edhe besoj që ky do të jetë vendim politik që do të mirët, mirë po që është për të theksuar është që kushtetuta e përcaktën që forca e sigurisë Kosovës operon në të gjithë territorin e vendit tonë. Kufizimet e përkohshme mund të jenë kufizime kryesisht që vijnë prej si rezultat i politikës, pra si rezultat i marrëveshjeve, të cilat normalisht që vlerësoj që një ditë do ta kenë edhe. A është larg kjo ditë? Duke parë zhvillimin e FSK-s. Përderisa është vendim politik, si ushtarak nuk e ka mundësinë të jap informacion për shkak të. Vetëm se me çfarë thoni është aspekti ushtarak që FSK-ja mund të operojë edhe të shkojnë gjithë territorin e Kosovës, nëse kemi parasysh këtë rast në veri, për shembull, pa lejen e KFOR-it nuk mund të shkohet. Kjo është e qartë. E ka thënë edhe KFOR-i, edhe dihet kjo. Ne me KFOR-in nuk bashkëpunojmë vetëm për çështën e veriut, ne bashkëpunojmë në vazhdimsi. Ne kemi një bashkëpunim të vazhdueshëm me KFOR-in, si në aspektin e materiave të rrezikshme, si në aspektin e mjeteve të pashpërthyera, por nuk jemi të shkputur në bashkëpunim me KFOR-in që theksojmë që kemi të ndaluar në kuptimin
lëvizjen për shkak të pengesave që kemi nga ta. Është thjesht një akordon që është arritur në nivel politik, kurse bashkëpunimi me KFOR-in vazhdon në nivelin ushtarak. Dhe në kuadër të këtij zhvillimi të kapacitetit ushtarak dhe avancimit sipas standardeve të NATO-s, ditë më parë u bë lajm që Forca e Sigurisë së Kosovës bleu disa dron Bayraktar, emër i njohur kë për të gjithë si mjet ushtarak, sepse dëgjojmë vazhdimisht, por me sa dron është pajisur FSK dhe a do të vazhdoj blerja e pajisjeve të tilla në të ardhmen? Furnizimi me pajisjet për Forcën e Sigurisë së Kosovës ka vazhduar për vite me radhë. Vitet e fundit është intensifikuar për shkak të faktit që përmenda më herët për fazën që do të hyjmë, pra nevojitën sisteme më të reja të armatimit, në këtë rast edhe sisteme të ndryshme ku përfshihen dronët, artileria dhe element tjerë, me të cilat Forca e Sigurisë së Kosovës është duke pajisur dhe do të pajiset në vazhdimsi deri në plotësimin e tabelës organizative të pajisjeve dhe personelit. Tabele cila është nënshkruar nga komandonti Forcës Sigurisë Kosovës dhe normalisht është miratuar edhe nga Ministri Mbrojtjes. Pra, nuk do të hyjë në detajet, gjitha elementet, gjitha pajisjet që parashihen në tabelën organizative të pajisjet, do të jenë pjesë e inventarit të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Ka buxhet për këtë, është i planifikuar? Thash, kemi pas buxhet vazhdimisht dhe kemi buxhet të shtesë shpesh për arritjen e këtyre. Kjo edhe fal mbështetjes që kemi edhe angazhimit të vetë ministrit tonë në këtë aspekt. Antarësimi në NATO është prioriteti i Kosovës. Këtë përpjekjet për avancimin dhe për profesionalizimin ose ngritjen në standardet të larta të ushtrisë së Kosovës bëhet me synimin që Kosova një ditë bëhet pjesë e NATO-s. A është e largët kjo rrugë sipas jush? Në fakt synim ynë parsor është mbrojtja e suverenitetit të territorit të Kosovës, që kemi detyrë primare. Normalisht edhe integrimi në NATO është një prej objektivave kyçe jo vetëm të Forcës së Sigurisë së Kosovës, por besoj të gjithë vendet. Edhe besoj që me plotësimin e kushteve politike, edhe njohjen prej vendeve mos njohëse që janë në kuadër të NATO-s, Kosova në aspekt në shtarak edhe thash edhe më herët, vetëm se është gati për të qenë pjesë e strukturave të NATO-s. Dhe fare në fund një pyetje shkurt, kolonel, është në rëndësi të japni një përgjigje nëse e keni. Çfarë po ndodh me atë fondin që e pat krijuar qeveria e Kosovës për ushtrinë e Kosovës? Fondi nuk është pjesë ekskluzive menaxhimit nga Forca e Sigurisë së Kosovës. E di, por me qenë edhe këshilltar për siguri i kryeministrit, nëse keni ndonjë përgjigje. Nuk e kam ndonjë përgjigje të saktë për atë çështje, është çështje që është mes Ministrisë Financave dhe kryeministrit. Shumë faleminderit që erdhët, kolonel, dhe dha këto detaje. Sigurisht që Radio Televizioni Kosovës e thashë edhe në fillim ka ekskluzivitetin për të përcjellur këtë ushtrim ushtarak dhe për të parë këtë avancim tutje të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Faleminderit për ftesë. Faleminderit shumë të nderuar shikues, rikujtojmë pra se të dielën nis Defender Europe 23, Radio Televizioni Kosovës do të ketë emision special për këtë ditë, duke nisur nga ora 11, ku do të bëhet edhe hapja zyrtare e këtij ushtrimi nga sheshi Skënderbeu në Prishtinë. Vazhdojmë tutje magazinën me të tjera lajme. Për dialogun me Serbinë, kryeministri Kurti sot bisedoi me një takim me profesorin amerikan Sam Murphy nga Universiteti George Washington, të cilit Universiteti i Prishtinës i ndau titullin Honoris Causa. Kryeministri e falenderoi profesorin Murphy për kontributin e tij qendror në mbrojtjen e qëndrimeve të Kosovës para gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, që rezultoi me opinionin e GND-s për Kosovën e në të drejtim në fuqizimin e suverenitetit të Republikës, thuhet në njoftimin e qeverisë së Kosovës. Ndërkohë, shteti i Austrisë ka rikonfirmuar qëndrimin në mbështetje të Kosovës në promovimin e qeverisjes së mirë. Kjo u formalizua në Prishtinë, ku mbajt ceremonia e themelimit të shoqatës së re të miqësisë Kosovo-Austri. Prezidentja Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti thanë se shteti austriak e ka mbështetur rrugtimin e Kosovës drejt lirisë dhe shtendërtimit, ndërsa eurodeputeti austriak Lukas Mandl potencoi se populli i Kosovës orientimin e ka nga Evropa. Kosova dhe Austria kanë kurorzuar bashkëpunimin duke themeluar shoqatën e miqësisë mes dy shteteve. Krerët e shtetit thanë se Austria me vite të tëra e kanë mbështetur Kosovën në forcimin e institucioneve dhe promovimin e qeverisjes së mirë.
Në periudat të ndryshme kohore, në mbështetën në rrugtimin ton për liri, pavarësi dhe shtetë ndërtim. Partneriteti ynë me Austrinë është më shumë se thjesht një komoditet apo mall. Ndërkaq, eurodeputeti austriak Lukas Mendel tha se populli i Kosovës ka orientim drejt Evropës. Duhet i dëgjojmë organizatat e shoqërisë civile pasi kontribuojnë në miqësi dhe në bashkëpunim duke mos përdorur qasje individuale, por duke i bashkuar njerëzit. Themelimi i shoqatës së re të miqësisë mes dy vendeve u cilësua si piknisje për zgjerim të kontakteve dhe të bashkëpunimit mes dy popujve. Flasim tani për një temë që ka të bëjë me aksidentet në komunikacion, por këtë radhë jo aq për shifrat e aksidenteve sa për personat të cilët janë të përfshirë në aksidente, kryesisht të leta, e të cilët kërkojnë kompensim nga kompanitë e sigurimeve. Nga këto të fundit janë ngritur shqetësime dhe dyshime për inskenime në mënyrë që të përfitohet nga sigurimi. Madje sipas statistikave të tyre ka raste kur një person brenda 3 viteve është përfshirë në 29 aksidente trafiku. Ndjekim kronikën e përgatitur nga Arbresh Berisha. Në 29 aksidente trafiku brenda 2 viteve, është përfshirë një burrë rreth 40 vjeç nga komuna e Prishtinës. Ai ka kërkuar kompensim në 9 kompani të sigurimeve. Kjo edhe ka bërë që të ngrihen dyshime për inskenim të aksidenteve në trafik me qëllim të përfitimeve materiale. Kur kemi dëme shumë të vogla materiale, që në rastet caktuara fare nuk vret edhe ku ka ndodhur aksidenti mes dy veturave, dhe i kemi 4 ose 5 lëndum. Ne e kemi zhvilluar një modul të ri, i cili quhet antimashtrim. Nga Byroja Kosovare e Sigurimit thonë se shuma e paguar nga kompanitë e sigurimeve gjatë vitit të kaluar për persona që kanë pësuar lëndime të leta trupore. Nga aksidentet në trafik, kapin vlerën e mbi 12.324 eurove. Por cilët janë shembujt kur një person është përfshirë madje edhe në 10 aksidente. Një person ka paraqitur 16 kërkesa në 7 kompani të sigurimeve për një periudhë 2 vjeçare ku janë të përfshirë 6 persona. Një person ka paraqitur 18 kërkesa në 8 kompani të sigurimeve për një periudhë 5 vjeçare ku janë të përfshirë 3 persona. Një person ka paraqitur 20 kërkesa në 8 kompani të sigurimeve për një periudhë 1 vjeçare ku janë të përfshirë 3 persona. Një person ka paraqitur 22 kërkesa në 9 kompani të sigurimeve për një periudhë 3 vjeçare ku janë të përfshirë 6 persona. Nga policia kanë thënë se gjatë 3 mujorit të parë janë raportuar 3.114 persona të lënduar nga aksidentet në trafik, 127 më shumë se në periudhën në njëjtë të vitit të kaluar. Qytetarët që kanë pësuar lëndime të leta trupore janë referuar për kontrole mjekësore në qendrat e mjekësisë familjare. Kur kanë lëndime të leta trupore, trajtimin e marrin qendrën tonë, mirë po nëse kanë lëndime matrona, atyre thirret urgjenca. Nga Byroja e Sigurimeve të Kosovës kanë treguar se kompanitë e sigurimeve kanë paguar mbi 30.524.000 euro për dëmet e shkaktuara në aksidentet në trafik gjatë 2022-s. Qeveria synon që përmes një strategjie për të rinjet të reflektojë mbi sfidat që kanë ata, por edhe të krijojë plane për një hapësirë më të madhe për rinin. Kryeministri Albin Kurti tha se janë ndarë afër 15 milion euro për mbështetje direkte në kulturë, rini dhe sport. Derisa theksoi se këtë vit do ndahen 2 milion euro për 2000 bursa në fushat e shkencës, teknologjisë, inxhinierisë dhe matematikës. Ndërsa të rinjet adresuan sfidat duke filluar nga papunësia e deri tek mundësia për bashkëpunim më të madhë me institucionet e vendit. Sfidat e të rinjve në Kosovë cilësohen të jenë të ndryshme, duke filluar nga papunësia e deri te mundësia për bashkëpunim më të madhë me institucionet e vendit. Ata që janë ende në studime, kërkojnë që shteti të ketë më shumë transparencë. Përkroja financiare, përkroja nga Ministria e Kulturës, Ministria e Arsimit, përgjigjet më të shpejta, për shkak që afatet kohore ikin, do të ishin më të qelluara dhe më të mira.
Mendoj që si të ri kemi nevoj për ma shumë për kraje prej shtetit, për kraje në aspektin që jo të gjithë ne nështë po kemi talent ose aftësi për me kry një me punu me një drejtim caktum. Si datë kjo që të rinjve në Kosovë, besoj se janë fëqizimi t'yre në pjesëmarje aktive në jetën qytetare. Pikresh për të ardhmen e të rinjve dhe mundësive më të mëdha për ta, sot do bë prezantimi strategjisë shtetërore 2024-2032 dhe planit të veprimit 2024-2026. Kryeministri Kurti cilësoi se kjo strategji do të jetë reflektim mbi sfidat e të rinjve. Ka ardhur koha të bëhet një investim serioz edhe në vendin tonë dhe strategjia shtetërore për rini është mjeti që do të sjellë në tavolinë të gjitha institucionet për të reflektuar mbi sfidat e veçanta të të rinjve në sektorin e tyre dhe për të hartuar e zbatuar politika publike në shërbim të tyre. Ndërkaq, Ministri i Kulturës Hajrullah Çeku tha se krahasuar me qeveritë e kaluara, tani do të ketë ndryshime në të mirë të rinjve. Besojmë që ka ardhur koha të ketë planifikim të mirëfillt, të ketë përfshirje më të madhe ndërinstitucionale dhe të rritet investimi. Në fund fundit, investimi në të rinj gjithmonë ka kthim imediat dhe të shumëfishtë. Nga qeveria u premtua se do të ketë tubime për të dëgjuar kërkesat dhe idetë të rinjëve. Komuna e Prishtinës ka nisur një projekt përmes të cilës synon të përmirësoj rezultatet e nxënësve në testin PISA. Shkolla fillore Fajkonica është përzgjedhur për nisjen e këtij projekti, të cilin do ta jetësoj organizata ETEA. Për rëndësinë e projekteve të tilla dhe testin PISA, gazetari Ahmet Maholli tani do zhvilloj një bisedë me Rinar Çehajën nga Instituti Edward. Mirëmbrëma Ahmet, nga studio përshëndetje për ju dhe musafirin, ua kalojmë linjën më njëherë. Atëherë Arton, mirëmbrëma për ju dhe teleshikuesit, statistikat alarmuese të nxjerrën nga rezultatet e testit të PISA-s, në të cilat janë ushtruar nxënësit në Kosovë, kanë mobilizuar autoritetet e vendit gjithësisht të Prishtinës për ta nisur një projekt i cili ka për qëllim përmirësimin e kësaj situate, do të thënë përmirësimin e leximit dhe kuptimit. Shkolla fillore Fajkonica pra është një prej shkollave që është përzgjedhur në nisjen e këtij projektit me qëllim për ta përmirësuar pra këtë gjendje, përmes të cilës synohet përmirësimi i rezultateve të nxënësve në përshkolla në rast në mbajtjes pra të testit PISA. Për këtë iniciativë do të flasim me drejtorin e Eduardit, Rinor Çehaja. Zotri Çehaja, mirë se erdhët. Mirë se na gjetë. Cila është rëndësia e kësaj iniciative? Si e shihni ju si Eduard? Fakt, iniciativa si kjo e komunës së Prishtinës, se plot komunave të tjera, na dëshmojnë shumë edhe për atë domosdoshmërinë një reagimi shumë të fuqishëm institucional, qoftë nga niveli lokal, qoftë në nivel shkolle, po edhe vetë institucionit të mashtit, për domosdoshmërinë e promovimit të lexuarit si praktik, si rutinë në shkollat tona. Ajo që na kanë dëshmu testet e standardizume ndërkombëtare, është një ngecje në gjuhë dhe shkenca, dhe veçanërisht të theksuar në gjuhë, pra leximi dhe të kuptuarit, është ajo që mungon si shprehi, mungon si shkasi dhe aftësi e shumicës së nxënësve në vendin tonë. Pse ka ndodhur që në literaturën, tekstet tona në shkollore, lexohet gjithçka, por nuk kuptohet ku është problemi, pse ka ndodhur këto që lexohet edhe të mos kuptohet fare, megjithëse këto lexohet shqip. Burimi i kësaj është i shumtë, shkon prej vetë tekstit shkollor atje që mungon në cilësi, mungon në ndërlidhje me kurrikul, mungon në të komunikimit brenda tekstit me gjuhë të kuptushme për vetë nxënësin e asaj grup moshe, por edhe më rëndësishmja për të vetë tekstit si produkt, si input për lexim, e kemi edhe metodologji pedagogjike të orientume në memorizim. Pra, ekskluzivisht mësimdhënia në Kosovë është e koncentruar në memorizim, dhe jo në të nxiturit e të lexumit për kuptim, jo në të nxiturit e të mendurit kritik për nxënësit tanë, dhe gjitha këto të kombinura së bashku, pa dyshim na sillin këto rezultate nga këto testime, dhe më e keqja na sillin nxënës që kam probleme me lexim, kam probleme me kuptim, dhe si tillë përfundojnë si analfabet funksional, dhe si tillë edhe na bëhen barë për ekonominë e tregun atje,
dhe bëhen barë dhe për vetë karierën e tyre. A janë të mjaftueshme këto projekte në fakt? A jemi i vonë në realizimin e këtyre projekteve? Tash, neve kemi nevoj jo për projekte, por për reforma që e prekin dhe nëzisin të lexurit në nivel klase. Pra, shprehja të lexurit si rutin duhet të na kthehet si një përgjësi pikëpari e mësimdhënësit për nëzënësit, që ja komunikon të njëjtën, ja imponon të njëjtën si pjesë e plan programit mësimor, dhe njëjtë duhet të promovohet nga prindrit për nëzënësit, deri sa të instalohet në mendjen dhe në rutinën ditore të çdo fëmije që është të lexurit ajo që bën dallimin në proces të mësimdhënies, por dhe në rrugtimin e tyre në karrierë. Ne vemi të vetëdijshëm që nxënësit tonë tashmë janë të ekspozuar me shumë informata që vinë si rezultat i qasjes në smartphone dhe në internet, andaj edhe domosdoshmëria që të promovojmë sa më shumë lektyra, tekste shkollore, materiale mësimore që me të vërtet janë interesante. Jo më lektyra të para 50 viteve e 60 vite që kanë shumë vlerë të pakët që kontribuojnë në zhvillimin e tyre kognitiv dhe akademik, por tekste shkollore, lektyra dhe materiale mësimore që me të vërtet nxitin interesim, por dhe zhvillim të këtyre nxënësve. Është një fakt në testet kombëtare që mbahen në nivel vendi, si pas rezultateve, gjithni thuhet që më shumë nxënësit tregojnë rezultate në gjuhë angleze se sa në gjuhë shqipe. Çfarë do thotë kjo? Kjo pa dyshim e ka atë korelacion të drejtë për drejtë me ato që vese komunikova, pra një ekspozim shumë të tepër të nxënësve në smartphone dhe në internet, me content kryesisht anglisht falës. Pra kjo nuk duhet të jetë shqetësuese, po duhet të jetë shqetësuese anashkallimi i gjuhës shqipe. Pra po bilingualitetit, po promovimit të mësuarit të gjuhëve të tjera, mirë po në asnjë moment anashkallimit të gjuhës amtare. Andaj edhe domosdoshmëria e një investimi shumë të fuqishëm në nivel të politikave, që na nxit për pikëspari për mësimdhënës kompetent atje që komunikojnë dhe transmetojnë dijen e duhur për gjuhë shqipe, dhe e dyta për plan programe mësimore që në vërtet e kthejnë gjuhën shqipe në një lënd atraktive dhe me të vërtit të qashme për të gjithë nxënësit pa përjashtim. A duhet të bëhet rishikimi gjithsisht të ndryshimi teksteve shkollore? Pa dyshim që po, kjo është një debati ka më të shumë, na vije mirë që tashmë është strukturuar si iniciativë nga vetë institucioni i mashtit, dhe shpresojmë shumë që ky rishikim na ofrojë atë evidencën e vërtetë se kush është cilësia e teksteve shkollore, ti vetësoj autorët, recenzentët dhe shtëpit botuese për domosdoshmërinë e rishikimit dhe përmirësimit të vazhdueshëm të këtyre teksteve shkollore, paralel jo vetëm me tekste, por paralel me materiale mësimore, me lektyra shkollore atje, në mënyrë që ajo pakoja e tekseve dhe materialeve shkollore që është prezente në shkollat tona, me të vërtetë të ketë kuptim. Pra, të nxisim për përmirësim vazhdueshëm të teksteve shkollore dhe zhvillim të vazhdueshëm të materialeve mësimore, po të njëjtën kohë të rikujtojmë edhe mësimdhënësve atje, prindve dhe tërë komunitetit të shkollave, që teksti shkollor është vetëm një mjet prej shumë mjeteve që mund të përdoret në mësimdhënie. Pra, të mos kufizohemi vetëm në tekste shkollore, jemi të vetëdijshëm që janë jo të mirë, mungojnë në cilësi, ti te i kalojmë, të kthehemi në atë vullnetin e mirë të çdo mësimdhënësi për të zhvilluar materiale mësimore, për të përditësu tutje dhe shfrytëzu në mënyrën më ideale atë tekst shkollor me ato plot mangësi që i ka, në mënyrë që ato rezultate që na parashek kurikula të arriten për çdo njësi dhe për çdo fush, pa marë parasysh se kush është ai inputi në tekst shkollor, në material mësimor apo lektyrë shkollore. Që të ngrihet cilësia, duhet të vazhdohet me këtë projekt përveç Prishtinës edhe në komuna tjera ose gjithsesi në nivel vendi? Ngritja e cilësisë është subjekti shumë faktorëve dhe më e rëndësishme për tyre është mësimdhënia në klasë. Ne dhe mund të bëjmë shumë reforma dhe mund të sillim dhe mund të stërmbushim bibliotekat tona me lektyra shkollore e materiale mësimore, mirë po gjithçka kthehet te ajo cilësia
e mësimdhënjes në klasë. Pra, çka na ofron mësimdhënësi në klasë për nxënësin, ajo interaktiviteti, ajo metodologjia, ajo e prekshmja në klasë që na konvertua si dije për nxënësin, aty do të shkoj reforma. Faleminderit zotëri Qaja. Edhe juve. Arton, ka që kishim nga kjo linje drejt për drejt? Të falenderoj, Ahmet. Kroacia dhe pjesë të Bosnjës dhe Hercegovinës po përballen me përmbytje pas shirave të rrëmbyeshëm dhe daljes së lumenjeve nga shtretërit. Autoritetet në Kroaci kanë paralajmëruar për rritjen e nivelit të lumit Sava, ndërsa në Bosnjë situata më e rënduar është në kantonin Una Sana. Kroacia dhe Bosnjë-Hercegovina po përballen me rreshje të dendura shiu e si pasoj edhe me përmbytje. Përgjatë tërë Kroacis, gjatë 24 orëve të fundit, kanë rënë nga 10 deri 20 mm shi. Gjatë sëmërkurës, autoritetet kanë paralajmëruar një rritje të nivelit të lumit Sava që vjen nga Slovenia. Rrezik përbën edhe ngritja e nivelit të ujit edhe në lumenjt Kupa dhe Una. Që nga mëngjesi sotëm, autoritetet kanë ndërmarr masa për mbrojtje kundër përmbytjeve, ndërsa është kërkuar edhe shtimi i ekipeve emergjente përfshir edhe ndihmën e ushtrisë për t'u përballur me situatën. Për shkak të përmbytjeve, gjendja emergjente është shpallur në Hrvatska Kostajnica, Obrovac dhe Gračec. E situatë ngjashme është edhe në kantonin Una Sana në veriperëndim të Bosnjës. Gjatë 28 orëve të fundit, 83 litra shi kanë rënë në 1 metër katror. Situata më e rëndë është në Kulen Vakuf, ku janë bllokuar edhe disa rrugë. Që nga dje, shërbimi i mbrojtjes civile në qytetin Bihaç ka intervenuar për evakuimin e banorëve që kishin mbetur të bllokuar. Niveli i ujit të lumit Una ka mbërritur 186 cm, ndërsa niveli më i lartë i ujit i matur në dhjetor të vitit të kaluar ishte 180 cm.